السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Unë në përgjithësi pas gjelsa salanave flas rreth tyre ose flas për temën e mirënjohjes ndaj Zotit për favoret e Tij. Me bekimin e Zotit, gjatë 2 javëve të kaluara u zhvilluan me sukses gjelsa salana e Amerikës dhe ajo e Kanadas, njëra pas tjetrës. Unë personalisht, kur marr pjesë në këto gjelse, gjej mundësinë për t'ju drejtuar drejt për drejt xhamatit vendas. Nga ana tjetër, mësoj shumë gjëra duke takuar anëtarët e xhamatit. Arrit të njoh nga afër problemet e tyre, vrej gjendjen morale dhe shpirtërore të tyre, dhe kështu mund t'i udhëzoj ata, edhe ata mund të udhëzohen. Pra, nga ky këndvështrim, turneu im për në Amerikë dhe për në Kanada ka qenë i dobishëm. Shpresoj dhe lutem që nga ky turne edhe anëtarët e xhamatit mund të kenë përfituar. Përveç kësaj, gjatë një turne të tillë takohem me njerëz jo ahmedian, jo musliman, intelektual dhe figura të shquara të vendit, dhe gjej rastin për të përhapur mesazhin e xhamatit. Edhe nga ky këndvështrim, në të dyja vende gjetëm raste të tilla, dhe në të dyja vende janë bërë shumë punë në këtë drejtim. Të dyja xhamatet, pra edhe xhamati i Amerikës edhe ai i Kanadas, kanë zgjeruar kontaktet e tyre të jashtme. Sidoqoftë, së pari sot para jush do t'ju tregoj, siç që kam treguar edhe në fillim, do të flas për mirënjohjen që duhet të kemi ndaj Zotit. Edhe për këtë edhe unë, edhe ju
duhet ta falenderojmë shumë Zotin इंतहाई शुक्रगुजार që na mundsoi të zhvillonim këto gjelse salana कि सालाना edhe na mundsoi të merrnin pjesë në to. शामिल हूँ Pastaj Zoti edhe i bekoi बरकत भी डाली ato. और हर तरह Na mundsoi që të i mbaronim me sukses. ये अपने इख्तिताम को पहुँचे Alhamdulillah. Por, अल्हम्दुलिल्लाह siç u kam treguar लेकिन edhe जैसा कि मैं gjatë gjelses së xhamatit të Amerikës, po edhe këtu, që qëllimi i gjelses është që të sjellim असल मकसद një ndryshim të pastër në jetën tonë. पाक तब्दीलियां पैदा करना Bekimet e gjelses vijnë atëherë vetëm हकीकत में kur उस वक्त ne do të krijojmë जो जलसे के जरिए से मिलती ndryshime të qëndrueshme है हमारे अंदर shpirtërore në jetën tonë. पाक तब्दीलियां पैदा Pastaj këto ndryshime nuk duhet të jenë të përkohshme. और फिर ये आर्जी तब्दीलियां ना हो Dhe i them shumë herë këto gjëra që këto ndryshime ne duhet të bëjmë pjesë të jetës sonë. जिंदगियों का हिस्सा बनाया जाए Pastaj vetëm këto janë ato gjëra që na shtyn më shumë për ta falendëruar Zotin. शुक्रगुजार Robi kur thellohet në këtë temë, bekimet i vinë akoma më shumë. गुजारी का मजमून Njëri pas tjetrit i vinë bekimet e Zotit, अल्लाह ताला के मजीद फजलों को sepse është premtimi i Zotit që ai u bën robërve të tij. इंसान Edhe Zoti është i vërtet në premtimin e tij që thot वादों वाला है la in shakartum la azidannakum. वो अपने शुक्र Nëse do të më falenderoni, unë do t'ju jap edhe më shumë. फरमाया अल्लाह ताला ने कि लाइन शकरतुम Pra, Zoti i Madhrishëm u shton edhe më shumë bekimet e tij तो मैं तुम्हें और भी ज्यादा atyre që janë mirënjohës अल्लाह ताला ndaj tij. अपनी नेमतों और ऐसा Dhe për një ahmedian, उन लोगों के लिए çfarë mund të jetë favori më i madh se sa ky që Zoti e mundsoi ta pranojë imamin e kohës, मुसलमान के लिए इससे बढ़कर i cili और क्या बड़ा इनाम na udhëzoi कि उसे për të bërë veprat e mira जमाने के dhe na tregoi se si duhet të sjellim ndryshime të pastra në jetën tonë. ने नेकियों के Çdo ahmedian duhet ta kuptojë këtë temë, और पाक që është तब्दीलियां पैदा करने की tema e falendrimit ndaj Zotit, हर अहमदी në mënyrë që të fitojë गुजारी के bekimet e Zotit akoma më shumë. समझना चाहिए Të mos jetë ndër ata अल्लाह ताला që nuk e falenderojnë Zotin, के इनामात के हासिल करने वाला बने edhe kështu ना कि tërheqin zemrimin e tij, जो अल्लाह ताला के duke mërguar në këto vende. करने वाले हैं Zoti ju ka begatuar यूं अल्लाह ताला की edhe materialisht. मुरतम थे Madje disa nga ju janë begatuar तो में आकर jashtëzakonisht shumë. दुनियावी लिहाज से भी खुदा ताला ने बेइंतहा बदला फरमाया और बाज Shumicave prej jush u janë përmirësuar gjërat nga ana materiale. Dhe si që tregova në fjalimin tim të gjallësës, mjetet हालात që Zoti ka krijuar për ju që ju, domethënë, të vini deri këtu, बेहतर हुए हैं और जैसा कि मैंने जलसे में ये अपनी तकरीर में ju kanë sjell shumë bekime. Edhe mjeti kryesor është pikërisht Ahmediati. Përmes Ahmediatit keni ardhur deri këtu. Ata të cilët erdhën këtu me bekimin e xhamatit dhe morën azil dhe kur janë përmirësuar gjërat filluan të akuzonin xhamatin dhe u ndan pastaj, janë shumë mos mirënjohës ndaj Zotit. यकीनन ना Xhamatit as pak nuk i duhen njerëz të tillë. जो यहाँ आए Zoti vetë i ndau nga ata nga xhamati. पाँव टिकाए असाइलम लिया और जब हालात Dhe Zoti i bëri një favor xhamatit जमात से अलहदा हो गए duke ndar ata nga xhamati. जमात को तो ऐसे लोगों की रती भर भी परवाह नहीं है Por çdo ahmedian duhet të mbajë mend कि खास कम जहाँ आप që falënderimi i tij ndaj Zotit mund të përsoset vetëm atëherë kur ai synon ta ndjek rrugën e pëlqimit të Zotit. अलहदा करके जमात Dhe për këtë edhe sjell ndryshime të pastra në jetën e tij dhe përpiqet për këtë. कि उसकी शुक्रगुजारी
Kur ai përpiqet ta ndjek modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, रखे कि उसकी रजा को हासिल करने की कोशिश करे, अपने मकसद पे अपने अंदर thuhet në hadithe që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam para se të flinte अपने आप को silte ndërmend të gjitha bekimet e Zotit që i bëheshin gjatë ditës. जो हमारे सामने हमारे आका Thoshte, falenderonte Zotin dhe thoshte, gjithë lavdërimi i takon vetëm Allahut, आयात में आता i cili mi dha këto gjëra, mi dha më shumë se sa i kërkova. अल्लाह ताला के दिन भर के फजलों को याद करना, Për shembull, në Amerikë, nga shumë kohë i tërheq vëmendjen xhamatit që gjendja ekonomike dhe politike mund të ndryshojë dhe për këtë arsye ata duhet të kenë gati mjete zvendësuese, बहरहाल alternative. अल्लाह ताला की ही उनको सुना है Këto gjëra duhet i kemi për ta evituar shqetësimin, edhe në për shtëpi, edhe në xhamate. Në Amerikë shpesh edhe uragane, stuhi dhe katastrofa të tilla natyrore vijnë. Prandaj, atje në çdo xhami dhe në çdo qendër të xhamatit duhet të keni organizim për rrymen dhe ujin. इतनी मुशक्कत क्यों Pra, flas për organizimin shtesë, sepse në këtë kohë pak këto gjëra nuk jetohet. Ditët e fundit kur isha në Amerikë, nga vendi ku ishim qëndruar, kishim shkuar në Harrisburg për gjallësisëranën. Dhe atje pra ku ishim qëndruar në mungesën tonë, erdhi një stuhi e fortë dhe pa pritmas u ndërprej rryma e xhamisë së Beitur Rahmanit dhe të shtëpive që gjenden në atë lokalitet. U ndërprej edhe ujë. Nuk kishte asnjë organizim tjetër për rrymë dhe për ujë. Kurse xhamati duhet të ketë gjenerator në vende të tilla, në mënyrë që menjëherë të ndriçoni godinat e xhamatit dhe t'i furnizoni me ujë. Ndoshta kjo ka qenë një provë prej Zotit. Disa antarë kështu mendojnë, sepse çdo herë në raste të tilla bëhe ndonjë alarm, por kësaj radhe gjithçka u bë pa pritmas. Kishin gjasa në disa vende për ndonjë sherr të mundshëm nga kundërshtarët, të cilin Zoti e ka larguar në këtë mënyrë. Megjithatë, ai e di më mirë se çfarë ka qenë mbrapa kësaj. Por ne gjithsesi duhet të kemi të gatshme të gjitha organizimet tona në çdo vend deri në një mas të mundshme. Do të vijë edhe drejt Kanadas. Ndoshta ata mendojnë se fjalimi po mbahet në Kanada dhe po analizohet vetëm xhamati i Amerikës. Anet pozitive dhe negative të Amerikës i kam përmendur, tani do të flas edhe për ju. Disa gjëra janë të përbashkëta, siç e tregova edhe në fillim, që falënderimi është ai që duhet të bëjmë në këtë për këtë gjelse. Duhet të shtojmë lidhjen tonë me Zotin. Jo vetëm këtu, pra nuk flas vetëm për antarët e Amerikës apo të Kanadas. Çdo ahmedian i botës duhet të përpiqet ta forcojë lidhjen e tij me Zotin. Shfaqjet e devotshmërisë dhe të besnikërisë janë treguar edhe në Kanada. Madje po shfaqen edhe sot, sepse edhe tani jam në Kanada. Ditën kur mbërita në Kanada, takova një grua që kishte ardhur nga Pakistani. Atë e kishin pyetur të afërmit e saj se si e shpritur kalifi në Kanada. Ajo u përgjigj që ahmedianët e Kanadas i tejkaluan, i lanë shumë mbrapa ahmedianët e Amerikës. Kjo duhet të ndodhte, sepse ju jeni shumë në numër. Keni xhamate më shumë, keni xhami më shumë, keni edhe një madje një peace village, pra një qytet e ndërtuar tërësisht për antarët e xhamatit. Pra për këtë arsye, këto gjëra janë erdhën në dukje. Por nuk mjafton vetëm mikpritja. Nuk mjaftojnë vetëm këto gjëra. Gjëja më e rëndësishme është që ju sa shumë do të shtoheni në falënderimin ndaj Zotit. Allahu ju dha një vend të përshtatshëm. Ju jetoni bashkë në shumë shtëpi në një vend. Keni një xhami. Këtu ku mbushen pleqt sepse janë pensionistë, këtu duhet të vinë sa më shumë edhe të rinj. Edhe fëmijët duhet të ndjekin modelin e të parëve, edhe vajzat të edukohen, edhe ata të vazhdojnë të mbrojnë dëlirësinë dhe vlerat e tyre. Edhe të rinjt duhet të jenë të tillë
që pra vajzat edhe dhe djemt të kenë dëlirësinë si virtytin e tyre, të mos zhyten në shoqërinë materiale që ekziston sot. Vetëm atëherë ata mund të bëhen edhe ju mund të bëheni mirënjohës të vërtet të Zotit. Përndryshe vetëm nga mikpritja, vetëm nga slogane në për rrugë, nuk arrihet qëllimi përfundimtar. Kam takuar edhe lider politikan të ndryshëm të Kanadas këtu. Të gjithë ata në përgjithësi kanë një përshtypje shumë të mirë për xhamatin tonë. Shumë nga ata më thanë, ju duhet të jeni krenar për xhamatin tuaj, sepse keni njerëz vërtet të jashtëzakonshëm. Janë shumë të përpikt edhe në zbatimin e ligjit. Sigurisht, ky është bekimi i Zotit që kemi një xhamat të tillë. Por këta ju shohin nga syri material dhe ju pandehin të një niveli të kënaqshëm, por ne duhet ta shohim veten nga syri që na mëson Kurani famlar. Një gjë që në këtë kohë në ka mësuar Mesihu i premtuar le Islam mjaft qartë. Nivelet tona për vlerat e larta për takuan nuk janë të përcaktuara nga njerëzit e botës, por janë të përcaktuara prej Zotit. Prandaj, për ta falendëruar Zotin dhe për ta kënaqur atë, ne duhet, siç e kemi thënë, siç e kam thënë edhe më përpara, që ne ta pranojmë sundimin e Kuranit mbi veten. Robi, kur e falenderon Zotin, duhet të ketë parasysh këto gjëra, që ai duhet të tregohet shumë i përulur kur i drejtohet Zotit. Së dyti, duhet të tregojë dashurinë që ka ndaj Zotit të përpiqet për ta fituar dashurinë e tij, sepse edhe ky është falënderimi ndaj Zotit. Pastaj të kujtosh robi të kujtojë bekimet e Zotit. Çdo bekim që ai i bën njeriu, pra Allahu i lartësuar, çdo bekim që i bën njeriu, robi i vërtet duhet ta kujtojë se është prej Zotit. Pra ai duhet të jetë i vetëdijshëm që çdo bekim që ka marrë ka fituar prej Zotit. Këtë ndjenjë duhet ta krijojë, sepse edhe ky është falënderimi ndaj Zotit. Edhe ky është falënderim ndaj Zotit. Pastaj, duke përmendur me goje favoret dhe mirësitë e tij, ta lavdërojë dhe ta madhërojë atë. Pastaj bekimet e Zotit duhet të përdoren në atë mënyrë që ato ta çojnë atë drejt pëlqimit të Zotit. Kur robi vepron në këtë mënyrë, atëherë falënderimi i tij realizohet në mënyrë të sinqertë. Siç u tregova që mirënjohja nga Zoti ndaj robit është që Zoti i shton në bekime më shumë se përpara. Allahu thot në Kuranin famlar, nëse do të bëheni mirënjohës të tillë, la azidannakum, unë do t'ju jap edhe më shumë. Pra, kur njerëzit takohen me mua dhe më tregojnë që ata u kënaqen në xhelsa dhe përfituan nga ato, kënaqësia e tyre është të dobishme vetëm atëherë kur për shkak të saj çdo ahmedian bëhet mirënjohës i Zotit më shumë se përpara dhe ta adhurojë atë më shumë se përpara, të përpiqet për ta tërhequr pëlqimin e Zotit më shumë se përpara. Të bëj
le të themi një inventar इस बात पर të bekimeve dhe favoreve të Zotit अल्लाह ताला के फजलों që t'i ketë parasysh ato bekime. गलत इस्तेमाल भी Veprat e mira që arrin t'i bëj një Ahmedian duhet të bëj betimin që ai do të tregohet i qëndrueshëm हालात कर दिए हैं edhe në të ardhmen për t'i bërë ato. माली के शायद Gjithashtu të bëj një inventar edhe të veprave të këqija dhe जाए गलत कामों में të bëj betimin që të ruhet gjithmonë nga ato. के हसूल के लिए इस्तेमाल करना Këtë përpjekje ai duhet të bëj me të gjitha aftësitë dhe mundësitë e tij. अमेरिका में Dhe mbi këtë ai हैं जिनको अल्लाह ताला gjithmonë duhet të jetë i mirënjohës ndaj Zotit për këtë punë. बाद ऐसे हैं जो इंतहाई फराख्तली से Gjithmonë duhet të ketë parasysh që nuk do të keq përdor bekimet dhe dhuntit e Zotit. उनके वालों नफूस में बरकत Nëse Zoti ju ka begatuar duke sjell në këtë vend, atëherë këtë begati अल्लाह ताला के në vend të përdorni për rrugë jo të mira, ju duhet të përdorni për ta fituar pëlqimin e Allahut. बंदा बनने की Me bekimin e Zotit në xhamatin e Amerikës ka shumë të tillë, të cilët Zoti i ka begatuar shumë. बल्कि अल्लाह ताला के हुजूर झुकने वाला Disa prej tyre बेइंतहा janë shumë bujar dhe me shumë bujari shpenzojnë parat e tyre, pasurinë e tyre në rrugën e Allahut. Zoti ju dhënë bereqet në parat e tyre. इबादत गुजार होना Ata gjithmonë duhet ta falenderojnë Zotin për këtë mundësi इस हद तक që खुशाइश रखने वाले ai u jep. कम हैं या यूं कहना चाहिए Vetëm sakrificën financiare të mos e kujtojnë si një arritje përfundimtare. कम मेरे इल्म Por, për shkak të kësaj sakrifice, ata duhet ta falenderojnë Zotin më shumë se përpara. कुर्बानियों का मयार अल्लाह ताला के फजल से काफी बुलंद है Falënderimi i vërtet लेकिन dhe të bëhesh rob i vërtet i të gjithë mëshirshmit, और अमली कमजोरियां और इबादतों में कमजोरियां भी të kërkon që të bëhesh edhe adhurues i vërtet i tij. खुदा ताला का हकीकी शुक्र Në Kanada, बनना है në krahësim me Amerikën, edhe pse nuk ka kaq shumë njerëz të pasur, ose të paktën nuk janë në dijenin time, por në përgjithësi, këtu, pra në Kanada, niveli i sakrificës financiare me bekimin e Zotit është shumë i lartë. जब मुकम्मल तौर पर अपने Por me gjithë këtë, पाक तो दिली ka shumë dobësi të tjera në veprat, në adhurimin e Zotit. या औरतें Nëse dëshironi të bëheni कुरान करीम की robër mirënjohës të vërtet të Zotit, पर लागू atëherë gjithsesi duhet i largoni këtë dobësi. मुसीबत अलैहिस्सलात Kështu që qofshin Ahmedianët e Amerikës, apo ata të Kanadas, apo të cilit do vendi qofshin, कोशिश नहीं करेंगे falëndrimi i tyre i vërtet ndaj Zotit कि हकीकी शुक्र bëhet kur ata përpiqen të bëjnë ndryshime të pastra në jetën e tyre dhe në mënyrë të plotë. Qofshin burra apo gra, derisa nuk përpiqen të aplikojnë sundimin e Kuranit mbi veten e tyre, की तौफीक अता फरमाए derisa nuk përpiqen të ndjekin kushtet e bejtit të parashtruara nga Mesihu i premtuar alayhis salam, अपने घर पर नजर डालें nuk mund të bëhen robër me njohës të vërtet të Zotit të lartësuar. तक आपके माहौल में आपके Allahu i lartësuar कायम है अगर i mundsoft çdo Ahmediani तो बेशक वो arritjen e këtij niveli të mirënjohjes. वो हकीकी शुक्रगुजार नहीं है Kështu që bëjni një kontroll vetës, kontrollojeni rrethin tuaj, shtëpinë tuaj, për të parë se deri në që nivel mirënjohja ndaj Zotit qëndron në veten tuaj, ऐसी जिम्मेदारी है në shtëpinë tuaj dhe në rrethin tuaj. Nëse burri nuk i përmbush të drejtat bashkëshortes, atëherë edhe sikur të bëjë vepra të tjera të mira, ai nuk mund të bëhet mirënjohjes i vërtet. तो वो भी खुदा ताला Allahu i lartësuar i dha grua, fëmijë dhe për këtë arsye गुजारी की ai është përgjegjës për tua përmbushur të drejtat. या नेमतों की नफी कर रही है Kjo është një përgjegjësi që Zoti i ja ka dhënë. उन्हें फिर शुक्रगुजारों की Atë nuk e ka ngarkuar bota me këtë përgjegjësi, por Zoti i lartësuar हर e ka ngarkuar atë me këtë हर përgjegjësi. घर को Në të njëjtën mënyrë, nëse gratë nuk i përmbushin të drejtat bashkëshortëve të tyre, अपने कौल atëherë edhe ato bëhen mos mirënjohëse të Zotit की रजा के për favore që u ka bërë ai. उस दिन
Dhe kjo mos mirënjohje i përjashton ato nga lista e robreshave mirënjohëse. हो जाए। Kështu që, siç u tregova, çdo individ dhe çdo shtëpi ka nevojë të bëjë një kontroll ndaj vetes. इंसान Ditën kur ne do të rregullojmë fjalën dhe veprën tonë në çdo nivel, në përputhje me pëlqimin e Zotit हिंदी का फर्ज है dhe në kërkim të Tij, atëherë do të jemi mirënjohjes të vërtetë të Zotit të lartësuar. Atëherë do të fillojë edhe vërshimi i bekimeve të panumërta prej Zotit për çdo kënd, कि उस मजमून का edhe në fe, edhe në çështjet materiale. उसका भी इजहार Mos kujtoni gjithçka vetëm pasuritë materiale. पहले तो मैं खुदा ताला Një ahmedian e ka si obligim edhe përparimin shpirtëror. इस्लाम को ऐसी जमात अता फरमाई है जिसका खिलाफत Për sa i përket falëndërimit, dua të përmend edhe atë pjesë që më takon mua, सो वफा sepse edhe ajo është e nevojshme. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Më së pari e falenderoj Zotin e lartësuar që ai i dha Mesihut të premtuar një xhamat të tillë, i cili ka një lidhje jashtëzakonisht besnike me kalifatin. कि अफराद जमात के इखलास Këtë lidhje besnike e kishin filluar së pari ata që ishin pranë Mesihut të premtuar alayhis salam, pra ashabët e tij, अल्फाज में आपने फरमाया rreth të cilëve बस Mesihu i premtuar alayhis salam kishte thënë: का सिलसिला "Çuditemi kur shohim devotshmërinë dhe besnikërinë e antarëve të xhamatit." खूबसूरती दिखा रहा Unë e perifrazova Mesihun e premtuar, ai है वफा को kështu i kishte thënë pak a shumë me këtë fjalë. अपनी नस्लों में भी Pra, जारी रखने की कोशिश kjo shfaqje mahnitse, devotshmërie dhe besnikërie, e cila po manifestohet nga afërsisht 125 vite, edhe sot po mahnit me bukurinë e saj. Prandaj, këtë besnikëri dhe devotshmëri वहाँ kur mos i lini të vdesin. शुक्रगुजारी की तरफ Frymëzojini edhe fëmijët tuaj me to. ताकि खिलाफ Besnikëria dhe devotshmëria juaj, और अल्लाह ताला के फजल nëse në njërën anë më tërheqin vëmendjen për ta lavdëruar Zotin dhe për ta falendëruar atë, dhe inshallah do të vazhdojnë të tërheqin vëmendjen edhe kalifëve të ardhshëm. Atëherë në anën tjetër, ato duhet të tërheqin vëmendjen edhe antarëve të xhamatit për ta falendëruar Zotin e lartësuar. करता हूँ Në mënyrë që tërheqja e bekimeve të Zotit të lartësuar dhe lidhja e fortë me kalifatin të vazhdojnë të jenë aktive brez pas brezi. किसी की कोने में चले जाएं Pra, siç u tregova, e falenderoj Zotin që ai इसके नज़ारे i ka mbajtur gjallë दौरे में मैंने devotshmërinë dhe besnikërinë e xhamatit. देख रहा हूँ Shkoni në cilin do cep të botës. और बड़ों में Këtë lidhje mund ta dëshmoni tek çdo ahmedian. नौजवानों में भी Shfaqje të kësaj kam parë gjatë udhëtimit tim në Amerikë दुनिया समझती है dhe po i shoh edhe këtu. Edhe tek fëmijët, edhe tek të mëdhenj, edhe tek burrat, edhe tek gratë, edhe të rinjt, edhe të moshuarit. वहाँ के अहमदियों ने Bota mendon që në Amerikë jetojnë vetëm njerëz materialistë dhe nuk kanë lidhje me fen, खिलाफ वफा का por besnikërinë dhe devotshmërinë e antarëve që kam parë gjatë 2 javëve 2 हफ्ते में të qëndrimit tim atje e hedhin poshtë këtë mendim. अपने कारोबारों और नौकरियों को भी Të rinj vullnetar kanë qëndruar vazhdimisht 2 javë me mua, edhe gjatë udhëtimit. मुझे बताया Disa prej tyre e rrezikuan edhe punën e tyre. शुरू हुई थी और जल्द Ishin edhe të tillë, मुलाकात के लिए të cilët रुखसत नहीं मिल रही sapo kishin gjetur në një punë, por më thanë, अल्लाह ताला nuk na jepnin pushime për gjallësën दुनिया पैदा फरमा dhe për t'ju takuar और इनके अनवाल और नफूस elam edhe punën. बेइंतहा बरकत अता फरमाए Allahu i lartësuar u krijoft ये खिलाफ lehtësi të gjithë këtyre edhe i begatoft ताला की हम dhe i shtoft pa mas në sinqeritet. और साथ ही Pra, kjo devotshmëri dhe besnikëri करता हूँ जिन्होंने më tërheqin vëmendjen për ta lavdëruar Zotin. अपनी ड्यूटियां Gjithashtu, जलसे के dua të falenderoj edhe vullnetarët, të cilët तमाम जलसे में शामिल kryen shërbimet e tyre me një përkushtim të lartë. में भी कनाडा में भी Gjithë antarët e xhamatit duhet t'i falenderojnë ata, और इनके लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला edhe në Amerikë, edhe në Kanada. के बजाय Edhe duhet të luten për ta që Zoti उनको ऐसा सुकून मिले të sillet me ta në një mënyrë që në vend që ata të kenë në një shqetësim, पहले से बढ़कर ata
të gëzojnë një qetësi कि तौफीक मिले और इसकी तरफ तवज्जो पैदा të rrallë, për shkak të së cilës ata हो मुख्तलिफ शहरों में të vazhdojnë të shërbejnë më shumë se përpara. कि इन Kam shkuar në qytetet e ndryshme të Amerikës dhe unë mund të them me siguri të plot që edhe Ahmedian të vjetër vendas और नए आने वालों ने जो बाहर से आकर आबाद हुए हैं, treguan një sinqeritet të jashtëzakonshëm लेकिन इन तमाम dhe edhe të rinjt që sapo kanë ardhur apo sapo ishin bërë Ahmedian कि आपकी शुक्रगुजारी treguan अल्लाह ताला një model को जज्ब करना तब सही हो të papar, por कि इखलास व वफा का इजहार të gjithë këtyre तब हकीकी prap duhet të tërheq vëmendjen, duhet të tërheq vëmendjen që sinqeriteti juaj, përkushtimi juaj और उसकी इबादत do të jetë në dobi अला tuaj atëherë kur ju मैंने këtë sinqeritet dhe këtë शुरू किया përkushtim ta ktheni në adhurimin e Zotit कि खलीफा edhe ta falenderoni Zotin और अफराद जमात edhe të arrini nivele të larta të takuas. Bërthama e falënderimit është që kalifi dhe antarët e xhamatit gjithë bashkë duke u bërë adhurues të vërtet të Zotit ta falenderojnë Zotin. Në Amerikë में tek të rinj जमात को kam parë तबकात में një hovë për të përhapur Islamin edhe kanë krijuar kontakte shumë të mira me bekimin e Zotit. याद रखें Por gjithmonë mbani mend, ताल्लुकात këto kontakte nuk duhet t'i krijojmë कि हमने कोई që duke synuar që do të përfitojmë diçka, ndonjë gjë materiale prej tyre. Por duhet të krijojmë për arsye që ne mund t'i tregojmë botës mësimet e bukura të Islamit. तालीम से Gjithë botën तमाम दुनिया को ta sjellim nën flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. और दुनिया को Këtë synim duhet të kemi, edhe me këtë synim duhet t'i krijojmë kontakte. तले लेकर आना है इंशाल्लाह ताला। Në një konferencën e përshtyp मेरे से një gazetar i CNN-it më pyeti के नुमाइंदे ने सवाल sa gjasa ka për fen islame që të përhapet në Amerikë. Unë i thash që islamin e vërtet e paraqet xhamati musliman Ahmedia. जमात Dhe një islam i tillë और उसके ना से ka gjasa të përhapet jo vetëm në Amerikë, por në mbar botën, तमाम दुनिया में sepse ai do të përhapet duke fituar zemrat e jo me dhunë. शिद्दत पसंदी से नहीं Do të përhapet duke treguar mësimet e bukura të Islamit. पता करने से फैलना Pra, edhe të rinj, तालीम को बताने burrat, gratë duhet të dinë që synimet tona nuk janë materiale, मर्दों को भी और औरतों को भी जो por खिलाफत के साथ इखलास çdo gjë का ताल्लुक रखते jona और इसका इजहार të synojë përhapjen याद रखना चाहिए dhe fitoren e fesë islame. Çdo kontakt është i përkohshëm. कि हर ताल्लुक Edhe जो दुनियावी है ne çdo kontakt, çdo lidhje që kemi duhet ta përdorim për synimin ton përfundimtar. पता की तरफ Kjo do të bëhet atëherë kur besnikërinë e vërtet ne do ta kemi ndaj Zotit të vetëm, krijuesit tan. ये उस वक्त होगा जब असल वफा अपने पैदा करने वाले वाहिद और यगाना खुदा से हम Shpesh çdo herë kur takoje lider të ndryshëm të botës, अमूमन हर जगह kështu them që qëllimi ynë është që ne उनको यही të arrijmë Zotin ton. कि हमारा असल मकसद तो यही है। Pra, udhëtimi im बहरहाल për në Amerikë वही तौर पर ka qenë shumë i dobishëm. Allahu अमेरिका का दौरा mundsoft सबसे बड़ा अच्छा रहा अल्लाह ताला rezultate të mira të këtij udhëtimi. Në disa vende kemi inauguruar qendra të reja, xhami të reja në Amerikë. जो खरीदे गए हैं Alhamdulillah që edhe xhamati i Gjermanisë po kushton vëmendjen për ndërtimin e xhamive të reja. मस्जिदों की तामीर की तरफ काफी Së dyti, populli që ka sensin për të përparuar इसको जारी रखना चाहिए nuk shikon që ai ka bërë këto gjëra, por ai gjithmonë तरक्की i करने ka parasysh edhe dobësitë e tij. कि हमने ये कर Vetëm atëherë बल्कि जो कमियां रह rrugët e sigurta mund të përcaktohen. हैं उन पर नजर रखना जरूरी है तभी Sidomos सही रास्ते gjatë gjalsave të Salanas, qoftë në Amerikë, qoftë në Kanada, सही रहनुमाई मिलती है në çdo vend madje, duhet të keni një libër të kuq
जलसे के दिनों में खास ku तौर पर कि अमेरिका të है, shkruani है, हर जगह जो dobësit कमजोरियां edhe anët negative të organizimit. जिनके पास नहीं है वो रखें जिसमें इन कमियों का जिक्र हो। Për shembull, në Amerikë, nga shumë kohë i tërheq vëmendjen xhamatit अमेरिका में që gjendja ekonomike dhe politike mund të ndryshojë खास सियासी dhe për këtë arsye ata duhet të kenë gati mjete zvendësuese, हो सकते हैं alternative. इंतजाम रखना चाहिए उसके लिए Këto gjëra duhet i kemi për ta evituar shqetësimin edhe në për shtëpi, edhe në xhamate. Në Amerikë shpesh edhe uragane, stuhi dhe katastrofa të tilla natyrore vijnë. Prandaj, atje në çdo xhami dhe në çdo qendër të xhamatit duhet të keni organizim për rrymen dhe ujin. बन रही हैं सेंटर्स हैं Pra, flas për organizimin shtesë, sepse në këtë kohë pa këto gjëra nuk jetohet. Ditët e fundit kur isha në Amerikë, nga vendi ku ishim qëndruar, kishim shkuar në Harrisburg për Gjelsesalanën. Dhe atje pra ku ishim qëndruar në mungesën tonë, erdhi një stuhi e fortë dhe pa pritmas u ndërprej rryma e xhamisë së Beitur Rahmanit कोई इंतजाम नहीं dhe të shtëpive që gjenden në atë lokalitet. U ndërprej edhe ujë, जगहों पर होने चाहिए nuk kishte asnjë organizim tjetër për rrymë dhe për ujë. रोशन कर सकें और Kurse xhamati duhet të ketë gjenerator në vende të tilla, në mënyrë që menjëherë të ndriçoni godinat e xhamatit dhe t'i furnizoni me ujë. Ndoshta kjo ka qenë një provë prej Zotit. Disa antarë kështu mendojnë, sepse çdo herë në raste të tilla bëhe ndonjë alarm, por kësaj radhe gjithçka u bë pa pritmas. ये सब कुछ बगैर वार्निंग के हुआ Kishin gjasa në disa vende për ndonjë sherr të mundshëm nga kundërshtarët, të cilin Zoti e ka larguar në këtë mënyrë. Megjithatë, ai e di më mirë se çfarë ka qenë mbrapa kësaj. Por ne gjithsesi duhet të kemi të gatshme të gjitha organizimet tona në çdo vend deri në një mas të mundshme. हर जगह दुनिया में Do të vi edhe drejt Kanadas, ndoshta ata mendojnë se fjalimi po mbahet në Kanada dhe po analizohet vetëm xhamati i Amerikës. Anet pozitive dhe negative të Amerikës i kam përmendur, tani do të flas edhe për ju. सारी तारीफें या नकायत Disa gjëra janë të përbashkëta, siç e tregova edhe në fillim, që falënderimi बातें हैं जैसा कि मैंने कहा është ai që duhet të bëjmë në këtë për këtë gjelse. Duhet të shtojmë lidhjen tonë me Zotin. Jo vetëm बल्कि këtu, pra, nuk flas vetëm për antarët e Amerikës apo të Kanadas. Çdo ahmedian i botës duhet të përpiqet ta forcojë lidhjen e tij me Zotin. Shfaqjet e devotshmërisë dhe të besnikërisë janë treguar edhe në Kanada. Madje po shfaqen edhe sot, ये इखलास व वफा sepse edhe tani jam në Kanada. Ditën kur mbrita në Kanada, takova një grua që kishte ardhur nga Pakistani. Atë e kishin pyetur të afërmit e saj se si e shpritur kalifi në Kanada. Ajo u përgjigj që ahmedianët e Kanadas i tejkaluan i lanë shumë mbrapa ahmedianët e Amerikës. अमेरिका से Kjo duhet të ndodhte, sepse ju jeni shumë në numër. Keni xhamate më shumë, keni xhami më shumë, keni edhe një madje një peace village, pra një qytet e ndërtuar tërësisht për antarët e xhamatit. बहरहाल Pra për këtë arsye, këto gjëra janë erdhën në dukje, por nuk mjafton vetëm mikpritja. Nuk mjaftojnë vetëm këto gjëra. मस्जिद साथ है Gjëja më e rëndësishme është që ju sa shumë do të shtoheni në falënderimin ndaj Zotit. Allahu ju dha një vend të përshtatshëm. Ju jetoni bashk në shumë shtëpi në një vend. Keni një xhami. Këtu ku mbushen pleqt, sepse janë pensionistë, këtu duhet të vinë sa më shumë edhe të rinj, edhe fëmijët. Duhet të ndjekin modelin e të parëve, edhe vajzat të edukohen, edhe ata të mbrojnë, të vazhdojnë të mbrojnë dëlirësinë dhe vlerat e tyre. जब बच्चे और नौजवान Edhe të rinjt duhet të jenë të tillë që pra vajzat edhe djemt बात को कायम करेंगे të kenë लड़कियां और औरतें भी dëlirësinë इस माहौल में रहते हुए si virtytin e tyre, të mos zhyten në shoqërinë materiale që ekziston sot. Vetëm atëherë ata mund të bëhen, edhe ju mund të bëheni mirënjohës të vërtetë të Zotit. लड़के भी अपने कदरों को पहचानने वाले होंगे इस माहौल में Përndryshe vetëm nga mikpritja
vetëm nga slogane në për rrugë nuk arrihet qëllimi përfundimtar. और तभी जब ये मकसद हासिल करने की कोशिश करेंगे तो Kam takuar edhe lider politikan të ndryshëm të Kanadas këtu. Të gjithë ata në përgjithësi kanë një përshtypje shumë të mirë सिर्फ नारे लगा देने से या सड़कों për xhamatin tonë. एक Shumë nga ata më thanë, का इजहार हो जाए ju duhet të jeni krenar për xhamatin tuaj, sepse keni njerëz vërtet të jashtëzakonshëm. Janë shumë të përpikt edhe në zbatimin e ligjit. यहाँ के मुकामी लोग Sigurisht, ky është bekimi i Zotit, मेयर हैं जो मिले मुझे और दूसरे साथ që kemi një xhamat të tillë. Por këta ju shohin nga syri material dhe ju pandehin të një niveli të kënaqshëm. Por ne duhet ta shohim veten nga syri që na mëson Kurani famlar. कैसे कैसे लोग Një gjë që në këtë kohë në ka mësuar Mesihu i premtuar alayhis salam mjaft qartë. Nivelet tona për vlerat e larta për takuan nuk janë të përcaktuara nga njerëzit e botës, por janë të përcaktuara prej Zotit. नजर आता है लेकिन हमने उस नजर से देखना है Prandaj, जो कुरान करीम हमें दिखाता है për ta falendëruar Zotin जो इस जमाने dhe për ta kënaqur atë, कुरान करीम ne duhet, siç e kemi thënë, siç e kam thënë edhe më përpara që ne ta përparojmë, pranojmë sundimin e Kuranit mbi veten. हमारी आला अखलाकी Kështu që और दीन पर कायम ju nuk duhet të keni shikimin बनाए हुए मयार नहीं tek njerëzit e botës, por duhet ta shikoni qiellin edhe बस अल्लाह ताला krijuesin e qiejve dhe të tokës. Vetëm atëherë ne do të jemi mirënjohës të vërtetë. कि हमें Vetëm atëherë mikpritjet tuaja, अपने ऊपर लागू करना होगा sloganet tuaja dhe çdo vepër juaja do të jetë në përputhje me pëlqimin e Allahut. Me bekimin e Allahut आप जमीन kemi parë और जमीनी frutet e gjellëse salanës e Amerikës edhe të Kanadas, और जमीन और आसमान के मालिक की तरफ देखें edhe në Amerikë shumë जब ये होगा vajza më kanë shkruar edhe më takuan edhe gjatë takimit më thanë, vajzat të cilat kanë lindur dhe janë rritur në Amerikë. Ato më thanë që kur dëgjuan fjalimin tim, ताला की रजा को हासिल करने वाला हो gjërat që u kam treguar për dëlirësinë, अल्लाह ताला për के फजल से për turpin që duhet të ketë një ahmediane, यहाँ निकले हैं ato thanë që tani kuptuan se çfarë është vlera e mbulesës së fesë islame. आज बच्चियों ने अमेरिका में मुझे लिखा Tani kuptuam që çfarë do të thotë namazi. और यहाँ की बच्चियों ने भी लिखा और खतूत अब भी आ रहे हैं Ato më thanë që ne kujtonim që mbulesa është e tillë që ne kur nuk do ta guxojmë që ta kemi në këtë shoqëri. औरत के तकद्दुस Por लड़की के तकद्दुस këtu ne kishim ardhur të mbuluara, sigurisht për të dëgjuar fjalimin, por që nga ky fjalim अब हमारी ne do të betohemi që të vazhdojmë ta mbajmë këtë mbulesë. Edhe एक अहमदी लड़की ta ruajmë ndëlirësinë tonë. पता लगा है इसी तरह Pra, të gjitha ato që më takuan u betuan për të sjellë ndryshime të pastra shpirtërore në jetën e tyre. की हिम्मत हमें कभी पैदा नहीं होती इस माहौल में रहते हुए लेकिन आपके सामने Këto gjëra का mua जब आई हैं më shtyn që të lavdëroj sa më shumë Zotin e lartësuar, sepse ai sundon zemrat, ये सोच है अल्लाह ताला इस सोच को sepse është ai që i kthejnë zemrat drejt rrugës së tij. और अपने Është ai që është vetëm ai që तकने वाली हूँ जैसा कि उन्होंने ये ऐद किया है कि हम अपने तकद्दुस की që hedh fuqinë हिफाजतों की तरफ तो në fjalët e kalifit të kohës, कि आइंदा duke dëgjuar हमारे से कोई të शिकायत cilat vajzat e reja morën këtë betim. ये बात मुझे खुदा ताला की हम और शुक्र की तरफ ले Disa prej tyre para pak kohe जाती है ishin shumë të shqetësuara në shkollë, वही ndiheshin जो me një kompleks inferioritet, करने की ताकत रखता por tani है वही है ato जो जुबान में असर कायम कर kanë guxim që të mbajnë mbulesën, उसने किस तरह edhe krenohen për të. बच्चियों और अफराद को खलीफा वक्त की आवाज पर लबैक कहते हुए अपने अंदर Pra, पाक तो दुनिया पैदा करने की तरफ ato किया है më premtuan और që ये कल्म के साथ sot e tutje माशरे में do të tregojnë një model मुकाम की पहचान të mirë, अब खड़ी हो गई है। हालांकि यही चंद दिन पहले
duke falendëruar Zotin बाद स्कूलों में परेशान edhe duke u bërë më shumë mirënjohës जिनमें ये तब्दीलियां इति। पैदा हुई हैं उन्हें भी शुक्रगुजारी का इजहार Po ashtu, burrat dhe djemt të rinj që sollën ndryshim të pastër në jetën e tyre, edhe ata duhet të kenë këtë mendim, që ky ndryshim të jetë i shoqëruar me ta gjatë gjithë jetës së tyre. इसके लिए खुदा ताला से मदद Edhe më përpara kam thënë, u kam kujtuar burrave उसके आगे për përgjegjësitë e tyre ndaj grave të tyre, edhe grave për përgjegjësitë e tyre ndaj burrave të tyre. वो कायम रहे Duhet të mbani mend që në shtëpitë tuaja duhet të keni besim tek njëri tjetri, हुई है sepse në këtë kohë njëra prej arsyeve për prishjen e familjes është pikrisht mungesa e besimit, हमेशा अपने अंदर कायम रखनी mungesa e vërtetësisë पहले ही मैंने dhe e sinqeritetit. को बीवियों के हकूक की अदायगी की तरफ तवज्जो दिलाई है Duhet të keni besim tek njëri tjetri. के हकूक की तरफ Duhet të jeni të tillë që ta keni besim tek njëri tjetri. उसमें Nëse të rinj martohen me këshillën e prindërve, क्योंकि आज atëherë duhet ta mbajnë me besnikëri këtë lidhje. Por nëse ata dëshirojnë diku tjetër, atëherë as djali nuk duhet t'i aprish jetën vajzës dhe as vajza nuk duhet t'i aprish jetën djalit. बस Nëse keni mos pajtime, atëherë që në fillim duhet të tregoni prindërve që jo, nuk dua të martohem me të. बाद में लेना चाहिए Gjithmonë mbani mend, नौजवानों में në Islam, baza e martesës është dëlirësia dhe pastërtia, e jo gjërat materiale. वफा से निभाएं Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam këshillon burrat që njerëzit martohen për 4 gjëra dhe më së shumti कि लड़के की जिंदगी बर्बाद करें Profeti sallallahu alaihi wasallam e vlerësoi fen dhe tha që duhet të shikoni se vajza apo djali sa shumë është i lidhur me fen. Tha mos e vlerësoni në bazë të bukurisë, pasurisë apo të fisit. में शादी की बुनियाद Pra, nëse djemt dëshirojnë të kërkojnë vajzat të përkushtuara në fe, atëherë edhe ata duhet të jenë të përkushtuar në fe. Këto gjëra unë ju tregoj her pas here në fjalimet e martesës. ताई एक मर्द को Nëse vajzat dhe djemt do të jenë të përkushtuara në fe, vetëm atëherë mund të jenë edhe mirënjohës të vërtet të Zotit, gjë që është qëllimi i krijimit të këtij xhamati. दीन देख Gjithmonë mbani mend, बस जब लड़के दीन देख baza jon është në pastërti, या चाहते हैं jo në gjërat materiale. तो लड़कों को खुद भी दीनदार होने की जरूरत Duke marrë ndikimin e kësaj shoqërie materiale, mos e shqetësoni veten. निगाह में भी करता रहता हूँ Mos mendoni që ata, pra njerëzit e kësaj shoqërie janë shumë të gëzuar. तभी हम Ata mbeten të gëzuar vetëm për disa vite, por pastaj dalin shumë shqetësime në jetën e tyre. बनेंगे Pra jeta e tyre përfundon në shqetësime. Prandaj që nga fillimi ambientoni mendimet tuaja me pastërtinë dhe me kërkimin e pëlqimit të Allahut të Lartësuar. याद रखें Siç e kam thënë edhe më herët, që nga ana materiale shumë familje janë përmirësuar. Prandaj mos e harroni këtë bekim të Zotit. लेकर अपनी जिंदगियों को बेचैन न करें Mbajni mend këtë bekim, këtë dhunti që Zoti ju dha. Mos u zhytni सालों के लिए तो në उसके बाद इनमें e, पैदा हो जाते हैं shkëlqimin e botës. आखिरी नतीजा Gjithmonë mbajni mend bazën tuaj, fillin tuaj, të kaluarën tuaj. सोचों को पार Atëherë mund të shikoni se çfarë favoresh të mëdha ju ka bërë Zoti i lartësuar. Këto pastaj neve duhet të na bëjnë më shumë mirënjohës të Zotit të lartësuar. लिहाज से अल्लाह ताला के फजल से Besimtari i vërtet është ai आई है që duke kujtuar këto gjëra bëhet rob mirënjohës i Zotit. दुनिया में Kur filloni të bëheni mirënjohës të tij, atëherë duhet të largoni edhe mërit edhe mospëlqimet tuaja që mund të keni ndaj njëri tjetrit. Sepse ose ndaj një vëlla që mund të ketë vëlla ndaj vëllait tjetër. अपने Sepse edhe këto gjëra tërheqin bekimet e Zotit. कि अल्लाह ताला ने जो E bën robin më mirënjohës. क्या क्या है और ये फजल फिर आपको Pra, अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बनाने वाला gjithmonë mbajini mend këto gjëra. एक हकीकी मोमिन वही है जो इन बातों को याद रखकर फिर अल्लाह ताला के Në këtë ambient, pra në Peace Village, pra bëhet fjalë për qytetin ku शुक्रगुजारी के janë ndërtuar shtëpitë e xhamatit. Pra në këtë ambient kur unë dal nga shtëpia, atëherë një numër shumë i madh fëmijësh qëndrojnë në trotuar. Edhe gjithandej dëgjoj përshëndetjen, selam, selam.
ngrihen slogane. Ky ambient अल्लाह ताला को I përhapjes së paqes në fakt është ambienti I xhenetit. कदम बढ़ाना अल्लाह ताला के फजलों को Pra, por ky selami juaj, përshëndetja juaj me selam nuk duhet të jetë vetëm बनाने वाली në fjalë, por atë duhet ta ktheni edhe në vepër, vetëm atëherë ambienti shndrohet në ambientin e xhenetit. इस माहौल में जब मैं यहाँ घर से बाहर निकलता हूँ Fëmijët sidomos tregojnë shfaqje të veçanta të devotshmërisë. और सलाम सलाम की आवाजें हर तरफ से आ रही होती हैं नारे तकबीर बुलंद हो रही Edhe të rinjt, edhe të moshuar, है सलाम gjithmonë duhet ta फैलाने का kenë këtë devotshmëri. तो ये जन्नत के माहौल Devotshmëria e tyre është që ata të përpiqen ta fitojnë shpirtin e vërtet, हकीकी और गहरी सलामती का I cili përhap selam, I cili shpërndan paqe gjithandej. नारे तकबीर बुलंद Veprat e tyre të jenë për të kërkuar pëlqimin e Allahut, के मुख्तलिफ इजहार हो रहे होते हैं të jenë për të përmbushur të drejtat vëllezërve të tyre, motrave të tyre. इस जोश व खरोश को Këto gjëra duhet I kuptojnë të gjithë njerëzit. और कोशिश यही है Edhe nga organizimi dëshiroj t'ju kujtoj disa gjëra, इस हकीकी रूह को हासिल करने की siç e kam thënë edhe në Xhelse Salana, बच्चों को भी बताएं कि इसकी हकीकी रूह क्या है janë edhe për Amerikë edhe për ju, që और रूह और हकीकी regjistrojni të metat në një libër të kuq, edhe herën tjetër t'i keni parasysh ato që ti evitoni. अल्लाह ताला का हक अदा करने के लिए Marr shumë letra भाइयों बहनों का ankuese की तरफ तो nga njerëz të ndryshëm. बस इस जिम्मेदारी को Ajo që prishi më shumë Xhelsen kësaj radhe इंतजामिया को ishte इंतजामी लिहाज से मैं तवज्जो दिलानी चाहता हूँ prishja e zërit të trija ditët të Xhelses ka qenë ky problem. Nuk e kuptoje që edhe pse xhamati nga vite organizon në atë vend Xhelse, po pse ky problem del gjithmonë, edhe pastaj vetëm thuhet që mungoj kjo, mungoj ajo. Nuk është e mjaftueshme kjo. और अगले Këtë problem duhet ta evitoni gjithsesi. इन बातों को मद्देनजर Kjo tregon që disa nga përgjegjësit e organizimit nuk kanë koordinim me njëri tjetrin. ये कमी थी औरतों में खाने में ये कमी थी तरीके में कमी थी एटिकेट Nëse do të jetë kjo gjendje, कमजोरियां atëherë në punët tuaja nuk do të kenë bekime. जलसे के प्रोग्रामों को भी Sigurisht, ju jeni të devotshëm, ju keni sinqeritet, मर्तबा por आवाज का तकरीबन duhet të çdo kush nga ju duhet të ketë parasysh se me çfarë synimi ai punon. इतने अरसा से उसने Duhet të thelloheni जो आप लोग në fund. Pra, ये मसला पैदा हुआ है nga organizimi ju duhet të shkoni në fund të çështjes. मुंह से कि गलती हो गई और ये नहीं Siç था e kam treguar edhe në काफी नहीं है mbledhjen e grave, që nëse do të vazhdoj ky problem nuk do të keni nevojë që ta mbani Xhelse Salanën këtu. मुझे तो ये लगता है कि Dhe के बाद I thash sepse mendova që nëse këtu xhamati nuk e organizon dot Xhelse Salanën, atëherë सब सूरत हाल do ishte më mirë që ta organizoni bashkë me Amerikën. अगर यही सूरत हाल रहे Kështu juve do t'ju lehtësohen gjërat, edhe shpenzimet do të jenë më pak. के अफराद के इखलास में कोई शुबा नहीं लेकिन Sidoqoftë, kur तरफ नजर रखनी होगी और देखें कि किस takova edhe pash devotshmërinë e jashtëzakonshme të antarëve të xhamatit të Kanadas, अमीर साहब भी इस pastaj kujtova, mendova që edhe një herë, edhe një mundësi duhet t'ju jap एक पर juve. जरूरी एतमाद भी नहीं करना चाहिए Por mbani mend që ata përgjegjës ndër ju që kanë vetëm syrin material, कि बेहतर ata duhet të reflektojnë. जलसा न किया जाए वो अगला फिर Ata duhet të kujtojnë था që mundësia për të shërbyer në xhamat atyre u është dhënë prej Zotit. नहीं संभाल सकती तो जिस साल मैंने आना हो तो नॉर्थ अमेरिका कनाडा में Synimi I vërtet që do të keni, ai sjell bekime, ai ju sjell bekime. Vet pëlqimi, भी बच जाएंगे vet lavdërimi ju prishin këto gjëra. दोनों मुल्कों को अपनी इस्लाह की भी तो जो पैदा हो जाएगी Edhe këto gjëra juve
jo vetëm që do t'ju pengojnë bekimet e Zotit, madje larg qoftë ka mundësi që tërheqni zemërimin e tij. Të rinjve u them që ata të shikojnë të mirat e të mëdhenjve, mos i shikoni të metat e tyre. Ne gjithmonë duhet të kemi parasysh vetëm të mirat. Edhe për sa i përket kontakteve tuaja të jashtme në xhamatin e Kanadas, kam parë shumë përmirësime. Mashallah keni punuar mjaft në këtë drejtim. Allahu ju shtoft më shumë, si që tregova. Edhe në Kanada, këto kontakte janë zgjeruar për shkak të përpjekjeve të rinjve. Forcojini këto kontakte dhe çdo ahmedian duhet të ketë parasysh që ai t'i përdor këto kontakte për ta përhapur fenë e Islamit, për të përhapur mesazhin e xhamatit. Çdo ahmedian duhet të përpiqet për këtë. Vetëm atëherë ne do të mund të tregojmë mirënjohjen tonë ndaj Zotit. Këto ditë është një moment kur keni mundësi të tregoni një shfaqje të përkohshme të devotshmërisë tuaj. Por shfaqja e përhershme e devotshmërisë tuaj është ajo kur ju të pranoni çdo porosi që vjen nga kalifi i kohës. Të mos ngrini pyetjen që kjo është e vështirë për ne dhe kjo është e lehtë për ne. Nëse jeni të paluhatshëm, nëse jeni të bindur, atëherë çdo porosi ju duhet ta zbatoni. Kjo është shenja e popullit që përparon. Vetëm duhet ta ndryshoni mendimin. Pastaj gjithçka rregullohet. Këto gjëra do të jenë ato që do të na ndihmojnë për të sjellë një revolucion. Allahu na mundsoft që ne të kalojmë jetën tonë me këto gjëra. Allahu më mundsoft edhe mua që të bëhem më shumë mirënjohës i Zotit, edhe juve që ju t'i ndiqni këto gjëra. Amin. सड़कों की रौनकें हैं, ड्यूटियों के लिए अपने आप को पेश करना है, लेकिन मुस्तकिल इजहार ये है कि खलीफा वक्त की हर बात पर लबैक कहते हुए इस पर अमल करें। ये सवाल ना उठाएं कि इन मगरबी ममालिक में ये मुश्किल है और वो मुश्किल है। अगर पक्का इरादा है तो कोई मुश्किल सामने नहीं आती, और तरक्की करने वालों की कौमों की, इनकलाब लाने वाले कौमें मुश्किलात को नहीं देखा करती, बल्कि अपने मंसूबों को और अपने प्रोग्रामों को देखा करती हैं। सिर्फ सोच बदलने की बात है, और यही चीज़ है जो हमें दुनिया में इनकलाब लाने का बायस बनाएगी। अल्लाह करे कि आप सब इस सोच के साथ अपनी ज़िंदगी में गुजारने वाले हों। अल्लाह ताला मुझे भी तौफीक अता फरमाए कि अफराद जमात का जो मुझ पर हक है मैं उसको अता करता चला जाऊँ। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। من يهده
لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله